Rrëfehet aktorja, ja pse zgjodha këtë profesion. Aktorja Angelina Jolie ka treguar më në fund se pse i ka hyrë aktrimit. Aktorja njohur duket se nuk ka patur qëllim që të bëhet aktore, por kësaj rruge i ka hyrë për të paguar faturat dhe borxhet e nënës së saj. Ajo është një fituese e Oscarit dhe ka luajtur tashmë në shumë filma të njohur dhe hite për publikun amerikan. Mirë po, pavarësisht pasionit të treguar, Angelina ka treguar se ishin borxhet e nënës së saj që e kanë shtyrë që të merret me aktrim. E bëra për të ndihmuar nënën e ndjerë, për të paguar tatimet dhe faturat e shtëpisë, ka thënë ajo në një intervistë të saj të fundit.